Droga që kapin autoritetet fqinje, droga që kap prokuroria dhe shërbimet, edhe pse me tonelata pothuajse çdo ditë, sipas Edi Ramës është vetëm 0.01% e sasisë. Nisur vetëm nga kjo shifër e qeverisë, përfituroni se sa mijëra tonë drogë janë kultivuar në vendin tonë dhe po kthehet dhe pritet të kthehen çdo ditë në qindra milion euro, para me të cilat Edi Rama kërkon të blejë pushtetin me çdo kusht. Çdo shqiptar sot është në një thirrje për të reaguar. Ngriu përpara se droga të shkojë në klasën e djalit apo vajzës tënde, përpara se droga të mbulojë lagjen në rrugicën ku jeton. Duhet të ngrihesh kundër kësaj të keqe që sjell rënim të shoqërisë, helmim, konflikte, vrasje dhe hasmëri edhe në shtëpinë tënde. Shqipëria e pastër, Shqipëria pa drogë, është vetëm Shqipëria pa Edi Ramën.